Investitorët në tre i gjendë nërkomtare vjojnë tregojnë të kujdetë dhe përjedhoj tre u karakterizohet nga një volum i ullot i shkëmbime vëm të këmbimit monedave, sepse ata presin pikrisht për fundimit të akimi dytitor të rezervës federale në mbromin e sot me gjithë do të pasohet nga një konferencë për mediat e shefi të këti institucionit Jerome Powell. Êshtë ashmo e sigur 100% se norma bazë e interesit nuk do ndryshoj, por investitorët presin të mësojnë do i detaj se kur mund vi ullja e par e interesave në shtetet e bashkuarat Amerikës, me njërë pas publikimit të dënave, bi punësimin ditë në premdhe t'javës kaluar në shtetet e bashkuara, që rezultoi shumë i mirë se parashikime dhe tregjeve, ndryshuan edhe pritë shmurit në lidhje me në konë se kur do dhvi ullja e pare interesave në shëba të Ta shmë i presin që ullja e parë mund vinë maj ose në qërëshorë, ndërsa më herët për para se të publikoj raportin bi punësimin, pritë ishin të larta se ullja e parë interesave në shtetet e bashkuarat do të vinë në takimin e muajt mars të E a de Cadros. Dollari amerikan po qendron në rritje të lehtë në sesionin e sotëm ndërsa investitorët po presin përfundimet që do dalin nga takimi i Rezervës Federale në mbrëmjen e sotme, që mund të ofrojë disa informacione se kur banka qendrore e Shteteve të Bashkuara do të fillojë të ulë normat e interesit. Paun-i është ndër performuesit më dobët pasi të dhënat treguan se ekonomia e Mbretërisë së Bashkuarut kur me 0.3% tetor, duke rritur rrezikun e një recesioni dhe duke komplikuar potencialisht përpjekjet e Bankës Anglis për të përmbajtur qëndrimin e saj kundër uljes normave të interesit. Indeksi që mat e curin e dolarit Amerikan për balë me 6 monedat kryesore nërkomtare po që në rritje me rrë 0.2% pra nivellit të 104. Zyrtar të rezervës federale do t'japin parë shikimet për ditësuara mbi ekonomin dhe mbi normat e ndëresit më vonë gjatë ditës. Në veçanti investitorët do të shikojnë nëse kryetari rezervës federale Jerome Powell do të kundështoj perspektiv në ulljes normave të ndëresit në gjysën e partë të vitit 2024. Të dhenat e fundit sugjerojnë nga dalsim të ekonomisë Amerikane, por të dhenat e publik publikuara të mërkurën treguan se çmimet e konsumit u rritën në nëntor, ndërkohë Banka Qendrore Evropiane, Banka Anglisë, Banka Qendrore Norvegjisë dhe Banka Kombëtare e Zvicrës do të marrin mendimet e tyre të, të enten. Banka Qendrore Norvegjeze konsiderohet të jetë vetmja që mund të rris potencialisht normat e interesit. Banka Japonisë do të mbledhet javën e ardhshme dhe jeni ka qenë i paqëndrueshëm për shkak të spekulimeve se Banka Qendrore po i afrohet përfundimit politikës me norma negative të interesit. Gjithashtu një tjetër i si në takimin e, e sotëm të rezervës federale tjetë, dhe tjetë edhe një pikëzim si kurse i quajnë investitorët mesetorët dhe do tjepet opinioni se cilit prej politikë bërzve të rezervës federale të gjithë guvernatorë do tjepin opinionin e tyre në lidhje me normat e ndërresit por një kohësisht edhe në bëgjendjen e ekonomisë. Kjo do tjetër e parë që publikohet një metodë e tjilë dhe investitorët mesetorët presen të mësojnë më tepër nëse do tjetë një metod, një metod e cila mund tjetë e favorshme në parashkimet p përket të ardhmes si për normët të ndrejtësit, ashtu edhe për ekonominë përveç të realizime dhe politikat monetare, Rezerva Federale në Shëba do të publikoj edhe projekcione e reja në lidhje me ekonominë amerikane, e cila ka shfaqur shenjën nga dalsimit që do të thotë se rritjet agresive të interesave për gjatë 2022 dhe për gjatë gjysë mësë partë të 2023 të tashmë kanë filuar të transmitohen në gjitha kanalet e ekonomisë. Në sesionin e sotëm, EU o ka ndryshuar shumë pak në rënje me 0.01% në raport me dolarin, por monedet e tjera kanë pasur një tendens në rënje një euro këmbet me 1.07 në dhe një dolar paka shumë në të njëra nivele krasuar me sesionin e kaluar. Dhe pa unë realizon humbjet më të mdha për balë dolarit, ka rënë me 0.33%, sepse ekonomia britanike u të kur me 0.3% për gjatë muaj të torë duke komplikuar pritë shmërit në lidhje me Bankën Anglis, e Anglisë përsa i përket ulljes interesave poundi këmbet me 1.25 pik 19 dolar duke prej u nivel në të ullët në thuaj se dy javët e fundit. Për balë frangës, dolar është rritur me 0.1% dhe këmbet, me 08 franga në këmbinë e dolarit australian. Për balë ati Amerikan vjetre një rritje me 0.17%, moneda australiane këmbet me 0.65-70 ndërsa dolar kanadez është rritur me 0.12%, këmbet me 0.73-66 kanadez dhe në raport me jenin dolari ka humbur 0.11% në blerës kuotohet në 145.27 jenë. Banka e Japonis do takohet javë në ardhshme në 18 djetor dhe pritë shumërit janë të larta se do të largimin nga politika monetare ultralet suese që zgjatë përthuaj se një dekad dhe në shumicën e kësaj periude normat e interesit kanë qënë në teritor negativ. Do të qëjmë tani edhe e curin e të të energjis ku stabiliteti vion edhe në sesionin e sotëm si në tregun e brëndshëm, ashtu edhe në bursën e Hungarisë.